A shtu si edhe ishte parashikuar, 10 tifozë të ekipit të flamurtarit kanë protestuar para stadiumit të qytetit të Vlorës në lidhje me dhunën e ushtruar 2 ditë më parë në stadiumin e Laçit nga tifozët vendas kundrejt lojtarëve vlonjat. Duke marrë shkas nga plagosja në kokë e portierit Moçka si dhe thyrja e xhamave të autobusit të lojtarëve pas ndeshjes, tifozët e flamurtarit të shumtë në numër kanë kërkuar në kor marrjen e masave nga Federata Shqiptare e Futbollit për atë që ndodhi. Me parrudha kundër presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka si dhe ministrit të Financave Ridvan Bode, që i qëndron pranë klubit Skënderbeu ndaj të cilit nuk kanë munguar sharjet në kor dhe djegje e posterave, tifozët kërkuan shpjegime në lidhje me heshtjen sipas tyre absurde të institucionit më të rëndësishëm të futbollit shqiptar në këtë rast. Në krye të kësaj proteste është vendosur presidenti i klubit flamurtari, njëkohësisht kryebashkiaku i Vlorës zoti Shpëtim Gjika, i cili duke folur para tifozëve e ka quajtur dhunën e sfidës së Laçit dhe gjithçka tjetër është bërë në kurrizë të flamurtarit në këtë kampionat, një skenar me prapavi politike. Duke kërkuar nga FSHF drejtësi, Gjika gjithashtu pohoi se flamurtari është fituesi moral i këtij kampionati. Në Peqin me pistoleta. Nuk mjaftuan këto, po në Laç filluan dhe me bomba, që në rast se organizmat kompetente pra Federatë Shqiptare të Futbollit jo të vendosin të marrin dhe të vlerësojnë pa të drejtë flamurtarin, po të japin drejtësi, sepse ne kemi hyrë në një gardë të ndershme. Kërkojmë drejtësi, kërkojmë ndershmëri, i bëj firje federatës, i bëj firje federatës dhe zotit Duka si presidenti saj, mos të talet me mjërat e këti populli. Ndërkohë, portieri Shpëtim Moçka, i goditur me fishekzjarre në kokë gjatë ndeshjes së shumë përfolur të Laçit, ka rrëfyer momente tronditëse që sipas tij ka përjetuar në atë çast, i cili mund të kishte rezultuar edhe më fatal për shëndetin e 22 vjeçarit vlonjat. Unë duke vajtur për rifillimin e pjesë dytë në port, jam kthyer me kuriz në tifozeria dhe atje kam filluar vërsuljet me gurje, me çakmak, me kapsola, me tre kapsola. Më bëjmë që më kanë me barel, më kanë qënë në spital. Me sa më kanë thëmë mjekët, nuk e di që kanë dodhë në spitalin e Laçit.